Ha patë më tejshëm në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Pritet të diskutohet në takimin e së hënës në Bruxelles, mes krye negociatorit të Kosovës për dialogun me Serbin, Besnik Bislimi dhe udhëheci të zyrës për Kosovë në qeverinë e Serbisë, Petar Petković. Ky takim i cili do të zhvillohet me ndërmjetësin e përfaqësuesit të posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Po shihet si një shans plus për ndryshimin e qëndrimit të Serbisë, për mos pengimin e Republikës së Kosovës, për antarësimin e organizata ndërkombëtare. Analisti politik Blerim Gashi vlerëson se nga ky takim parashihet një shtytje për ndarjen kohore të fazave të implementimit për marrëveshjen e arritur. Parashihet një shans plus, sepse shohim një ndryshim të qëndrimit të Serbisë, një moderim, posaçërisht në relacion me pikën 4 të marrëveshjes së akorduar në Ohër, planit të veprimit, i cili parashë mospengimin e Republikës së Serbisë nga ana e Republikës së Serbisë për Kosovën sa i përket antarësimit në organizata ndërkombëtare. Derisa takimet të tilla, sipas analistit politik, Visarxhani janë shumë të rëndësishme, pasi që i shërbejnë pozitivisht dialogu dhe arritjes së një marrëveshje. Dhe takimet e tila ndihmojnë takimin e liderve, pra në këtë rast kryeministit Kurti dhe Vučićit, sigurisht çdo pakënaqësi dhe çdo çështje e hapur koordinohet për afrohet në takim të krye negociatorëve, sigurisht me lehtësimin e bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por gjithsesi, aty deri ku mundën krye negociatorët të i dërgojnë çështjet dhe marrëveshjet, dhe aty ku nuk mundën, sigurisht duhet një ndërhyrje më e madhe politike. Bislimi dhe Petković pritet të takohen të hënën në Bruxelles. Para lajmërimin e këtij takimi, e kishte bërë të enjtën emisari Miroslav Lajçak, pas vizitës të cilën e kishte në Kosovë. Lajçak kishte deklaruar se duhet të jenë të fokusuar tek normalizimi i raporteve.